janë ajo anë zyrtarësh Tom Hardy. Çfarë kishë kishor Tom Hardy? Në sallan. Kush? Tom Hardy. Po, di e beba. Ja, mos ke zemër, mos ke zemër, ka shumë. Tom Hardy. Po, i morën, a pse ka po do të na. A kush e po shikoj dashmë i ka burrat këna. Po komer me anë që se me të buk të fama me mor me si jashtë ket, me si na djalin me kët. Tanë këtu shkon mastina vet. Cek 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 cek. Rap, rap, rap. Si, edhe jesëm nga burrët edhe këna për fullit. Peni, peni, ma. Shka doshtë për bobët, me na qitë jashtë të imë. Në kretë, ba? A, kësme të dhe. Në lojtë që. Përmën të i doanë, në Tom Hardet. Unë e së përmën, asan. Kevin, ba. O, alba, i përmën e këti, Diegi. Që i nërmali të nushëm, kur qëtë full, harro krejtë. Po, po, kretë, out, opde, jo bre, që, po, e ka indi. O, ati përshka i në të. Po për mesre, asë me hongë, ajni ju kështu ka që poshtër, ajni ka që poshtër, ju për 1% që e halo nuk është banur e shtë. Dhe të vje, Morena, 500 e bona lutë dhe vlovi masë. Si Morena, në i shokë. Dhe shka që asë me materialë. Me bë. Në thine i burë për që dhene këshëre. Për 1% që s'ko hinë shpi dhe ju në qitë joshtë. Pa, pa. Kështë, po vëlloj nuk ju ndërëj me 7 Morena. Që njerë i ku orë. Ta të mërejna në këndrej. I tash dhe ndrësh. Jo, jo. Ja, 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 ja. U manipuluva për këtë në këtë, se nuk kome si qika të tona që kina. Pa, pa, pa. Po valoj se t'ja rinë se pej Monike se të forsh nuk ka matë mira se jo. Po, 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 po. Po lire qa habite këta t'jem po kushë. Po zibre dhe të ka. Asë një fjallë prej nesh. Për dy anë tjera distanë. Këku. Sa o afrun pak. Sa o afrun pak qa qa. Tash natën e mirë, se të shë se po shkoj e lone me flej. Hane, Allah, shka nëse. Se s'po flej. Se s'po flani? Vjetna mo me... Oj, Morin, su, hajde. Hajde, me asa Morin. Me asa loj, ma, ma i diholin e te bjenë, niko. A me bo. Asa ta pa guja, asa ta pa kërko. E sa në tja. Këga bu, sigur.